Po puna e famës, për shembull tash je shumë aktiv edhe në debate, në emisionin tonë televizion edhe në troje tjera në shkollë, si se po. Është të lodhshme puna, s'është diçka e re për ty, i fushën e moderimit të emisioneve dhe apo më tregon pak i përvojës tonë, është e lodhshme pak atë merr kohë, pak organizimi i mysafirëve, tematika. Shumë është e lodhshme. Edhe ka të pëlqen. Shumë është e lodhshme. Shumë e lodhshme, po që neve nuk është që na ka shtikush me zonë këtë punë, edhe duhet me punu na në fund ditës punë e kemë. Po, të na është kriju një klim, fama edhe mendimi ndryshe ka konsekuenca. Qofse ti nuk bëhesh pjesë e turmes, ti je i sham, je i fymbël, sot më mëngjes kur çova njëri qinis kisha mi ferizajt një djalë. Po? Edhe kur e vet pse, a din ça po ça ki Vllajević për çef, a din çaj. Rrjeti social të na nuk shfrytëzohet për një content ose për me prodhu diçka që ati mund mi sjell të mirë materiale. Po kur njeriu rritet me një frym jo të përshtatshme, jo adekuate, ai ka mllet. Masnej, ai me shona e antar të familjes ja kërset shup lok që ai e mon men sot është gjallë. Tash ai John Paul. Mark Zuckerberg ja ka kriju qatë mundësi me gjithë një pal. Një pal të edukume që smerët me ta i dhe bravo shumë mirë për shojshe. Dhe më dhëndet të shonë dikon, edhe kur i shkon ai të shpija ta një rast qytek, ta ne mos e zhogrën. Po është e keqja që është u shku gjenerat pas gjenerate që kjo si edhe jonja. Po, është e vërtet edhe kjo aspekti i famës që ka konsekuencat e veta, unë menoj që viç famën s'duhet me keq kuptu. Na jem qëtor, veni vogël, unë nuk pajtojnë as me termin VIP, na hajmë borek, ku hajmë këj njërës normal. Edhe që baba nuk i keti lash. 2-3 VIP në Kosovë i ki që, se VIP kategorizohet sa ki kash vla, sa ki pare. VIP pëse këtë doa në televizor të si e VIP, se hanë borek që adin prishet kjeri del në taksin. E kena kaptu për ne për standardin tonë që është po që... E VIP të na nuk kalë, janë një 3-4 në gishta, edhe qaq përfundan. Edhe keq të dalje televizive, ose prezenca jote, ose që ka krijimi i kësaj ftyres publike, i ka të mirat e veta, edhe i ka anët negative. Ka shumë njerëz që na admirojnë, na dojnë, na respektojnë, po ka edhe atilë që shajnë. Po, pakon edhe që kjo pjesa që shanë është sepse gjithmonë ti du të mi pas 2 palë. Se kur dikush të shanë, ti e kupton që si ka ra ta mënë. Në më thonë, ajo është diçka i paknaqshme, ose me ty, ose me vetën e vetë, edhe këtë shtynë me bashkë shumë a shumë talë.